Ridvan Ahmed ka lindur në Australi, por gjuhën shqipe e flet mjaft mirë. Sot 77 vjeç, Ridvani tregon se baba i tij ishte ndër të parët shqiptarë që emigroi në Australi në vitet 20 nga Burgaleci i Korçës. Erdhe për punë në peshë Shqipërisë, edhe ardh kurbet. Që kishim menton, e mentonë që të vini prapë. Edhe pas ako, nisën të vini shqiptarë të dhe qytet i shepër tonë. Edhe njëri pas teatrit, unë blatë gogja shqiptarët atë. Gjua dhe feja islame janë ruajtur me fanatizëm për dekada me ratë në familjen Ahmeti. Gjuhën e mbajtëm, se ishin shumë më shumë, si të ashtë, merak që mos e humbasin gjuhën shqipë. E kur hynin për shpitë tonë, në thoshtë e babaj që kur hysht, dhe pragu dhe derës hyre këtej, vetëm shqipë lafose këtu dhe këtë shpitë. Po mos lafose shqipë, po dhe gjojnë një fjallë, dhe një tjetër dhe që prej sveshë të shqipë. Edhe nga feja, babaj që gogja fetarë, mësovi vetë fejen, edhe Në mësohen që jemi mështëmanë, qukë, të ato regula. Bajrami është fest që ju silë gëzim në familje. O, më lidhë me fsefte, ditë në Bajramit në Gjamit, falim, e falim të mërë Bajram, e bësaj dalim dhe vemë shpipë, hamë njës me familje, bësaj dalim vizitojmë. Gjamia u ndërtua nga komuniteti shqiptar në vitin 1960 në Australi dhe ende sot mbledh shumë besimtar. Namazi u drejtua nga imami Hysni Merja, i cili për një viti jeton në Australi.